ti je i korruptuari, jo ai që do luftosh korrupsionin. Por nga ana tjetër, mua më shqetëson fakti që Rama ka në dorë vulën e PD-së, e cila është për një javë, e cila është në 11 qershor. Dhe me këtë çarje, me këtë prishje sot të paktit, unë mendoj se vula i shkon Bashës dhe këtë e vendos. Por në këmbim, edhe nëse merr Basha vulën, gjithmonë komisioni mbetet në parim. Dakor, apo komisioni jo? Mbetet, po. Po ka një pazar politik. Po doja nuk ka si të votoj tani, domethënë, me duke u shkatruar thashë, është për ekzistencën e saj. Domethënë, këtu vim prapë. Dërgoj që Basha ka dalë. Gjukata, kontrolli gjukatave nga Ram. Kontrolli gjukatave nga Ram. Unë kështu e shikoj. Okej, okay, të korrupsioni. Sepse kemi, më fal, kemi dy deputetë të Mbështetës së Berishës që kanë votuar kundër. Që pakti ka qenë të merrte vulën dhe të voton të reformën drejtësi. Po thash, jo reformën drejtësi, presionin. Ta thash deri ku, ta thash me shkallë. Po doja do jepte spakun, ai do jepte vulën. Kjo ka qenë pazari. Po të thash me shkallë kjo, do të thënë. Supozim, ëh, në spekulim jemi, në spekulim. Në supozim jemi, nuk është se kemi dy, kemi zonjën Vokshi sot që njihet si Mbështetës së Berishës, ka votuar kundër. Radhën e parë ishte Tritan Sheu që votoi kundër në atë dhe të tjerë të ikin. Ka që dhe ka dhe debate brenda grupit të Rim apo të ikin, është debati që bëhet. Ata duhet të testojnë vetët, po. Teston vetët sa ka, teston amerikanët. Po, mund të jetë pra në këtë fazë të vetës, të vetë nuk besoj se kanë dyshim për të vetën. Ta shohim se din. Ju dëgjova me vëmendje pretendimi i këtyre se gjasme po e bëjnë këtë për t'i dhënë një çlirim gjyqtarëve të SPAK-ut, pra të gjykatës posaçme nga prokurorët e SPAK-ut, të cilët nuk mund të jetojnë se i vënë në presionin se duhet marrë vendime. Një sekond. Është një debilok juridik dhe logjik. Pse? Në të gjithë botën, zyrtarët të cilët merren me korrupsion hetohen nga prokuroria. Në këtë rast, për shkak të ligjit posaçëm, nga prokuroria posaçme. Në fund, gjykata vendos në raport me çështjen. Pra një gjyqtar tjetër, të lutem. Se me këtë logjik i bje që ti lëm gjyqtarët mos hetohen për korrupsion. Së është puna e korrupcionit, aty mund të ketë çështje. Çështje të tjera, e kupton të drejtësisë, siç ka qenë me KLD-n, por mos e bëjmë këtë debat. Jo, po e them unë se tani ti e përmend dhe unë jam rrys, nuk mund mos e përmend, domethënë. Tani ky është një argument shterp që kush e thot bën mirë të mos e përdorim. Se që that ju zoti Sulo, unë besoj që ju nuk e keni problem të jetoheni sa kohë ndiheni qet i ndershëm edhe që nuk e shkeni ligjin. Unë jo një. Kështu që një gjyqtar i gjykatës posaçme që shkon në punë, nuk merr para, zbaton ligjin. Ndonjëherë, më dëgjoj, ndonjëherë edhe gabim. Ndodh një njeri e zbaton gabim. Por nuk e zbaton gabim si pasojë korrupsionit, duhet rri qet, bëj detyrën e të mos e çaj kokën fare të eci përpara. Tani shkojmë te pjesa që pse e bën zoti Rama këtë. Po, unë mendoj që zoti Rama mat tempin. Mat tempin e qytetarëve, mat tempin e grupimeve të opozitës, mat tempin edhe të vetëve brenda ujit, po dhe të gjithë ndërkombëtarëve që me cilët ka marrëdhënie Shqipëria. Tani, meqense ma tempin, unë modestisht nga kjo studio, pra që sa përfaqësoj, mund të përfaqësoj vetëm vetën. Nuk e di, do ngelet për ta parë, i bëj me dije zotit Rama, që ditën që guxon të çojë në parlament një projekt ligj që cënon reformën drejtësi, personalisht mua do të më ketë poshtë zyrës dhe nuk e di mira, 10 mira apo 100 mira shqiptar sa ta gjykojnë. Këtë ngelet për ta parë mund jem dhe vetëm unë. Ha? Kështu që kjo gjëja nuk do preket sepse po cënuan këtë gjën, kësaj republike e pasaj duhet i vihet Chelsea, nuk ka pse të ekzistojë më. Sepse nuk mund të ekzistojë si një çiflik i ca njerëzve që e kanë marrë pen dhe me çdo kusht refuzojnë që të pranojnë që ne duam të ikim pengmarrjes. Ne duam më në fund kemi demokratizim të vendit. E regjistruam. Dhe këtë marrin do të peng me vota. E regjistruam kërcënimin apo para lajmërimit? Po, kërcënim është, po, kështu ishte mund. Kërcënim është, pastaj vetëm po, njëri qytetarëve, një 10 ramira vetëm dhe vetëm një. Po, mund të jemi edhe vetëm. Zoti Lapaj. Po mund të jemi edhe me 10 ramira për tu parë, nuk e di. Unë nuk thash që do marr 100 ramira, thash do shkoj vetëm dhe nëse qytetarët e ndjejnë do vin aty. Kjo është i përballja, ata nuk mund ta cënojnë reformën zotërisë, po cënuan reformën. Ky është muhabet kot pastaj. Ne jetojmë kot në këtë republikë pastaj. Mirë, po sa punë bëhet reforma, se reforma do të thotë. Lëbaja do thosh çka tjetër se unë do të kaloj këtë temë, po ma thuaj. Jo, jo. Është temë gjatë kjo punë e reformës, unë vulmoj në atë, spagu gjithë problemi i kontrollit ore që me që ju referuam edhe kozën Verozës. Edhe ai që kishte pushtet absolut ishte prapi pas sigurt edhe me fustë njerëz kot.
fuste njerëz në përburgje. Kështu që problemi i kontrollit, unë gjykoj që Rama e kontrollon Spakun, por